Unë e ftoj në skenë një koleg tonin, e shihni shumë shpesh në ekranet tona me logon e Radio Televizionit 21, shumë simpatik dhe sjell më të rejat nga të gjitha gjërat që ndodhin nëpër Kosovë dhe vende tjera. Kush tjetër pos op op njeri. Labi. Labi eja këtu. Bravo. Labi? Kënaqësi të madhe po ndjej, pasi që jam mesin e gjithë atyre që i përcjelli gjatë tërë vitit. E, as sonte nuk do të ndahesh nga ata, por jo. e kemi pak të profilizuar. Nga se? Inshallah më ndihmoni me lexu se e dini që unë probleme kom me lexim shumë edhe inshallah po më ndihmoni. Labi mos u mërzit se je ma i miri. A pajtoni me mua jo? Më fal, te ta shket vet. Faleminderit shumë. Atëherë për pop po i dëgjojmë apo po i shikojmë edhe në ekran. Pra janë eh, Edona Llalloshi, Antigona Sejdiu, Bleona Qereti dhe Nora Istrefi. Shohim se cila po Labi do ta merr çmimin. Pop. Po, është emri njërës i shkruar aty. E ke mikrofonin? Dhe Edon, ku je? Edona Llalloshi! Trofeja është për ty. Faleminderit, faleminderit. Kjo është diçka e papritur, unë sot kom ardhë prej Zvicrës edhe nuk e kom ditë që jam edhe unë e nominume këtu. E kom pa një ftesë që është te shpia që më ka ardhë nga Ziko Company dhe me knaqsi kom pranu ftesën, me ardhë dhe me këndu një kangë. Kështu që faleminderit shumë për shpërblimin. Faleminderit.